Pak minuta më parë në stadiumin Selman Stërmasi nisi ceremonia zyrtare e shpalljes kampion të ekipit të Tiranës për të 26-ën herë. Do të lidhemi direkt me Endi Tufën për të përcjellë emocionet e kësaj ceremonie. Endi, përshëndes, ky sezon ishte një sukses për Tiranë. Shëndetje Ilir, ka që vërtet një sezon shumë suksesshëm për Tiranën, ka komanduar apo ka udhëzuar kampionatin dhe java e 4, ndërkohë këtu sepse duhet shkëputet është Tavlan Seferi, ikona e Tiranës në këtë sezon dhe ai që ka kontribuar me kaq shumë gola, por nuk e di se si është ndarë gara juaj për çështën e kucësar. Ja thash edhe më herët, Tavlan Seferi është çampioni i Shqipërisë, që edhe kështu që nuk ka rëndësi. Besoj që çampioni e meriton, kështu që pak fjalë po. Si ka qenë ky kampionat ju? Ai e thash më herët, kampionat që në futbollin shqiptar nuk ka shumë kohë që s'ka dominuar kështu, kështu që Tirana e ka dominuar këtë kampionat dhe jam shumë i lumtur. Si ai përket vazhdimit tuaj tek Tirana, do të kemi Kupat e Europës, mandat 16 do të marrim vesh se cilat do të jetë skuadra që do të luajë Tirana që do të. Mendjesë po presim, mendjesë po presim. Tani do ikin kombëtare, pastaj ka pushim Tirana, po ku themi do përgatitemi me maksimalisht. Ne zbulove një pjesë edhe një pjesë kombëtare për këtë ndeshje. Po, e kam marrë testin, kështu që jam shumë i lumtur. Ok, të urojë suksese dhe vazhdo me fasët gjithë. Në fakt, si që shini, janë shumë të tifozët të cilët tentojnë me Tavlan Seferin për të bërë fotot e rasit dhe për të marrë autografe. Dhe për më të më parë, Tirana e ka udhëzuar të kampionat që nga java e 4 dhe i në të javë të 36, pavarësisht rezultatit të ndeshën së fundit, cilën e umbi me rezultatin 3-2, por kjo pak në cika përsa i përket vazhdimësis kampionatit që në javë në 33, dhe derbi me zhvilluar në Elbasan Arena me Partizanin, për dhe blutisht i shpallur kampion për herë të 26, si shkruan kjo bluze, ndërkohë që tifozët herë pasere mendojnë që janë 29 titulli kampion, si që shini, dhe për këtë arsye kanë shumë të ndjeshme këtë pjesë. Okej, dakord. Dhe kështu që ka përshtypjen me këto pamje të një feste bardhë blu në këtë qytet, mund ta mbyllim këtë video sepse shkoj se pa mundur, pas meje është një ekran gjigant ku zhvillohet festa, gjithashtu dhe lojtarët janë të shpërndar në përfushë duke bërë foto me fansat të shumë të cilët janë të praninshëm, gati 5000 tifozë kanë qenë praninshëm në këtë ndeshje të fundit të Tiranës dhe këtë javës 36 të kampionatit të sezonit 2021-2022. Përmend edhe një herë me datën 16 qershor do të jetë shorti i Champions League-s ku do të marrë pjesë Tirana në raundin e parë eliminator dhe ndeshja e parë sa do të jetë në datën 5 ose 6 korrik. Për momentin në Bardhëblu do të shkojnë në fazë përgatitore në Turqi dhe deri atëherë është festa ajo që mbizotron këtu në Selman Stërmasi. Endi Tufa, të falenderoj për këtë lidhje.